Partia Demokratike në Parlament do të kërkojë ngritjen e dy komisioneve hetimore për privatizimin e armës dhe për zbardhjen e asaj që ka ndodhur me pranimet e maturantëve në universitete. Gjatë diskutimit me dyert të mbyllura të grupit parlamentar demokrat, mësohet se kreu i opozitës Basha u ka kërkuar deputetëve që puna e komisioneve hetimore, të kërkuara nga opozita gjatë viteve të fundit, të mbyllet, ndërsa për këto dy komisione të reja të mbyllen me rezultate konkrete dhe të jenë eficiente. Burime nga grupi parlamentar demokrat bëjnë me dije se ish kryeministri Berisha i ka konsideruar të domosdoshme ngritjen e këtyre dy komisioneve, pasi sipas tij, pas armës dhe arsimit, fshihen afera të pastra korruptive të qeverisë. Ndërkaq kreu i PD-s ka qenë kritik ndaj deputetëve demokrat, të cilët javën e shkuar u larguan nga seanca të paorganizuar, ndërsa u ka kërkuar të jenë të unifikuar në përballjen me majorancën në kuvent. Një çështje që mori vëmendje në fjalën e kreut të PD-s në këtë mbledhje ishte ligji i shumë diskutuar së fundmi për importin e mbetjeve. Kreu i PD-s mësohet të jetë shprehur se ligji ka ardhur në kuvend i ndryshuar pas pazareve të mbyllura nga qeveria. Sipas Bashës, ligji duhet parë me vëmendje për të mos lejuar që të miratohet një skemë pastër mafioze e kriminale. Ndërsa zhvillimet e fundit politik në vend ishin në fokus të mbledhjes së parlamentarëve demokrat, pas panoramës së paraqitur nga nënkryetari i Komisionit të Posaçëm, Oert Blykbashi, për ligjet e reformës në drejtësi, kreu i PD-s është shprehur se këto ligje janë antikushtetuese dhe se shumica po i kthehet skenarit të para 21 korrikut. Sipas Bashës, majoranca ka prishur konsensusin politik për këtë reformë, ndërsa kërkon me çdo kusht të kap drejtësinë.